Atëherë, Arturi tha tjetër gjë dhe besoj unë me aq dieni sa kam, Vlora ka një pozicion më avantazhues, sepse problemi historik, po themi që ne kemi dhe roli jon strategjik në hyrje të Adriatikut ka të bëjë kryesisht me pozicionin e Vlorës. Ti themi gjëra siç janë. Po ne po diskutojmë në Vlorë apo në Durrës tani sikur jemi edhe specialist. Edhe një herë, rëndësishme është që edhe një herë, unë jam specialist aq sa jam. Mund të flas për aq ekspertizë kam, besojmë lejohet kem diçka. Ashtu. Vlora për shkak të pozicionimit që ka në hyrje të kanalit Otrantos dhe daljes së shpejtë që ka edhe në detin me zë, ka qenë gjithmonë më e përshtatshme. Dhe ju e dini shumë mirë që edhe interesi italianëve vazhdimisht për hir dhe të interesit tyre, të mbrojtjes së urave territoriale tyre dhe luftën e parë botërore apo jo. Dhe e dytë ka qenë për të pasur një akses prioritar në Vlorë, apo jo Artur, që të jemi të qartë. Këtë na ka treguar. Në 1878 përveç, ka shkruar për gjunë e Vlorës italiane. Përveç aspekteve të mbrojtjes që ka nga Vlora, po çrëndsi ka. Përveç as, po mëma rëndsi ka që në vullnetin e kësaj majorance. Di, di, rrof majorance. Kjo është pjesë, ti jeni krenar për këtë. Patjetër, unë jam shumë krenar. Si qeni sot për Kuçovën apo jo? Unë jam shumë krenar edhe për uljen e radarëve 2014 nga zona Kodheli, po inshallah se ka ajo dorë të punë, se ota qande. Kështu që gjeni një person tjetër ta menaxhoj edhe punën e portës. Tani ajo që po thot Arturi është kjo, që nuk e vendos dot kryeministri këtë punë sepse kjo është çështje teknike, operacionale, që ka disa kur është komiteti ushtarak, e kështu me radhë, të cilët vendosin ose le të themi japin okein apo jo për një opsion të mundshëm. Po përfaqësuesit e NATO-s me dhe, me këtë do komunikojnë me zotin Basha, me zotin Berisha. Jo, do komunikojnë me ty. Ai është kryeministri i Shqipërisë. Po bra. Jo, jo. Po do, me atë do bizetojnë. Edhe një herë. Se ai e ka ne po flasim për zotin Rama që imponohet atyre. Unë nuk po flas për të qituar ti. Kështu që mirë është që kryeministri, si detus politik i majorancës, të dëgjojë edhe ata që janë ekspertë për të punë, të dëgjojë vetë NATO-n. Sepse ne mund ta duam edhe në Shëngjin për arsye të caktuara. Por e mirë është të bëhet në Vlorë. Pra, nëse ka një prioritet Vlora, teorikisht dhe historik, për arsye strategjike dhe thellësisht ushtarake, mirë është të dëgjohet ky zë dhe mos të nxitohet ky ministri, ta spostoj opsionin e Vlorës në Durrës se mbase nuk kanë ndjenjë funksion. E dyta, që dini edhe një gjë që Artori e di më mirë se unë, zona e të paktën e Bishpallës, që është diçka më lart se Porto Romano, ka pasur gjithmonë një probleme me mbushjen edhe portit Durrësit, edhe porti i Vlorës në qytet. Edhe porti i Vlorës në qytet, porti tregtar, kurse Pasharimani nuk e ka probleme për shkak të ujrave më të thella, edhe që është një avantazh teknik, mbase jo shumë i madh, por është një letëni argument që vlen. Gjithsesi, NATO është në proces vlerësimi të Pasharimani, nuk ka dalë në konkluzion. Ky është kanë evoluar gjërat më Artur, nuk janë të asaj kohe që ke informacion ju. Po nuk ka nuk kanë evoluar nga nga komunikim me përfaqësues të NATO. Do të filluan kundër argument. Kush ka marrë, kanë ardhur, kanë bërë vlerësim. Mbasi po të para një viti, dakor themi, çka duhet para një viti thonë ju. Nuk kuptoj një gjë, çfarë shqetësimi ka nëse bëhet në Durrës apo bën Vlorë? Kush është shqetësimi? Ka pra se ka element teknik të. Një dhe e dyta. Jo, më jo, jo, te di NATO. Është problem që do imponohet kryeministrit e NATO tani apo se nuk e kuptoj. NATO a ka ekspertët e vet, a ka specialistët e vet? A ka vendimarrje të pavarur? Do debat teknik. Po hym në një debat që po pra se nuk a do të çetere. Kur angazhohesh në një punë, do të qëndrosh asaj punës deri në fund, pastaj kur të mbarosh, s'të delësh zotë do angazhohesh në punën tjetër. Tashi Shqipëria është angazhuar në një punë me NATO-n që është për bazën e Pashalimanit dhe nuk mundet që gjatë kohës që ata gjojnë lek, po pse nuk mundet? Burime njerëzore, investojnë në vlerësimin e kësaj të ndryshosh. Po për çfarë nuk mundet? Ai nuk po negocion me një institucion tjetër, ai po negocion po me këtë që thonë. Po nuk ka negociata se është në proces vlerësimi po të. Është e para. Po ku e dim ne që ka apo s'ka negociata? Po unë dëgjoj ku e di. Ja ta them. Unë diktoj dëgjoj kryeministrin që është kryeminist. Nuk është ndër ditë na gjë. Po është kryeminist. Deklaratë me kryeministrin e deklaron. Jo, dhe lutem. Ai deklaron me të di shokun e vet. Jo, pas është kryeminist tani. Ai ka dhënë një opinionist aty dhe po një opinion. A i flet me përgjithsinë e kryeministrit dhe nuk mund dalja ti të bëj gallat. Po pse nuk po bën gallat? Ashtu, jo, edhe një herë. Kështu u fol, jo baza, jo Kuçova, vetë tash. Sot është realitet. Tani.